të kish për kaloni pas ditën e sotme. Kish ka probleme edhe nëse na thoni të kundërtën, na kritikoni. I mirpresim edhe kritikat tuaja me gjithmonë. Megjithse në këtë emision ju jeni ata që vendosni për mbarvajtjen e tij, e dini mirë. Përshëndetje prandi nga Daja thot. Në qoftë se bën këngën e Kidës Kaje, një përshëndetje shkon për Astritin. KLM thot një ditë të bukur. Faleminderit shumë Dajës. Dajës Radio Korit dhe jo vetëm sigurisht të gjithë e